Sonë të në emisionin tonë do të flasim për një njëri i cili kontribuoi shumë në sferat jetës, si në ato kompare dhe në ato fetare. Pra ishte njëri i cili e donte vendin e tij, e donte fenë e tij dhe në fund do të flijuar për jetën e tij. Pra është ky mulla Idris Gjilani. Për të folur më shumë për këtë njëri të madh, sonte me në studio është Izmi Zeka, kryesuesi i Asamblesë së Gjilanit dhe një herë edhe historian. Përshëndetje mirëserët në emisionin tonë. Pastaj edhe profesor doktor Shefqet Krasniqi, mirëserët në emisionin tonë. Mirëserët. Miqtashëm, duhet ju informoj që emisioni unë është i drejtë për drejtë dhe ju mund të kyçni përmes numrave tanë telefonit 044-049-536-635. Njëherë të emisionin tonë mund të apërcjelni edhe përmes webfaqes audionur.com, naturisht edhe përmes kablovikut, IPKO dhe kujtesa, dhe ne vazhdimisht ju mi presim pyetjet e juja. Atëherë, zotëri Izmi Zeka, a mund të na flisni pak më shumë për këtë njëri? Në mi dua të përshëndes edhe për hapin ose për iniciativën që e keni marrën, edhe ju si televizion, edhe ju si gazetar, që të flisni për një figurë që është mjaftë e rëndësishme për Gjilanin, naturisht edhe për Ana Morava në tërsi. Unë është një prej figurave që, sidomos në shekullin 20, ose në gjysmën e parë të shekullit 20, ka qenë një ndër figurat, po them të rëndësishme, ku kanë ndikuar në ndryshimin e shumë proceseve dhe në lëvizjen e proceseve, sidomos gjatë luftës së dytë botërore, respektive gjatë luftës nasionale qytetërore. Mulla Idrizi rrjedh prej një familje, kryesisht që mund të themi edhe përparimtare, prej një familje të varrë në fshatin Velekins, është lindur në vitin 1901. Shkollën fillore, ose me i tepin e ka kryer në Cernicë Gjilanit, respektivisht ma vonë edhe me dezën në Gjilan. Mulla Idrizin mund të konceptohet, figura Mulla Idrizin mund të konceptohet në tri dimenzion, ose në tri rafshe, sidomos gjatë periudës 41-45, sidomos periudha e luftës së dytë botënore. Në një dimenzion i parë, që është shumë i rëndësishëm, është dimenzioni intelektual, një tipi intelektual, dimenzioni i dytë është një dimenzion ardhëtar dhe dimenzioni i tretë është dimenzioni fetar. Në tri komponente që rrallë në historinë shqiptare, po edhe në shekullin 20, mund të jemi lirëshëm, por edhe më herët rrallë në gjene figurat të tila, të cilat i koncipojnë tri segmente të rëndësishme dhe me cilat në një farë mënyre krijojnë një fizionomi të qartë dhe një filozofi të qartë dhe sidomos kur kemi të bëjmë me luftën e dytë botënore, kur ende është në fakt nuk kemi një qartësi të madhe. E them këto, i përmena ato tri komponente, sepse vërtet po të mirë ato dhe historikisht vështirë mund në gjesh o gjallar të tipit, ose të pamjes Mulla Idris Gjilanit. Ma në kemi shumë vështirë, se komponentet e tjera ishin komponentet cilat ndihuan në proceset e më vonshme. Jo vetëm të luftës nasionale shqiptare, ku po them lufta nasionale shqiptare në thojza, që ishte, po me gjitha dhe kjo ishte përtej luftës nasional shonte përtej kësaj lufte, e cila thuhej shqiptare, po me gjitha te, për shqiptarat mund të themi lirëshëm edhe sot dhe me kompetencë, mund të themë se për shqiptarat nuk ishte një luftë qëfar ata, pretendonin qëfar pretendonin edhe Mulla Idrizi. Andaj mund të konkludoj sot në televizionin tuaj se gradualisht figura Mulla Idrizi për ndryqohet, kemi edhe një libër të Muhamet Pirakut, i cili në një farë mënyre ka portretizu mirë Mulla Idrizin dhe ka arritën që të argumentoj këtë biografin, jetën dhe gjithçka të ti. Edhe në librën e ti janë tri këto komponente që une i përmenda. Periudha që mund të vlerësohet një periudhë lëvizjeve dhe ndryshimeve dhe që shihej përtej, si që themë une, është e periudhë kur në një farë mënyre qysh prej konferences Bojanit e këndej filluan disa lëvizje, disa në të cilat nuk kuptoheshin qartë edhe një farë mënyre edhe nga aktorët kryesorë të luftës nasionale qytetërore ose respektivisht sërbëve dhe nën patronatën nën një kornizë që quhej Jugosllavi. E kështu që megjithatë Mulla Idrizi bëri shumë çka në këtë pjesë që të ndriçohej kjo pamje dhe ky segment i rëndësishëm historik. Do të thoja edhe diçka që është mjaft e rëndësishme, është aspekti shkencor. Mulla Idrizi ishte një tip që kishte lexuar shumë.
specializuar që po qikohet me në kohën e sotme, po qikohet është Mara Mense, edhe biblioteka e tij, që ishte edhe në shtëpinë e tij, po natyrisht edhe biblioteka edhe një pjesë e librave që janë gjetë pikërisht edhe në kohën ku ishte në ilegalitet të thellë në komunën e Kamenicës atje, kishte lexuar aq shumë saqë mjetet edhe gjuhët orientale, persisht, turqisht edhe arabisht. Dhe kjo e bënte edhe më të fuqishëm Mollaj Drizin, një që të njëjë edhe me të arriturat e botës shkencore. Kur Mollaj Drizi përmend fizikën, kimin, astronomin, gjatë atyre viteve, vërtet, ndoshta nga kënde i sotëm do dukej, s'po thajmë absurd, po me gjithate do dukej, ndoshta, jo shumë realiste në thojza, po shka kohës dhe rëthanave historike që kanë qenë dhe momentit që kanë qenë. Po, me gjithate, ai ka dy shkrime, që për mua janë vlera edhe komtare edhe fetare, që janë shkrime shumë, më shumë se shkencore. Është vllazëria islame, që është një dimenzion i veçantë, ku në të paraqet, nuk paraqet dallëshmëri në aspektin fetar të njerëzve kudo që jo, që janë, po një afri në mes tyre. Dhe çka duhet potencoj, para se me jam edhe profesor fjalën, duhet të potencoj që Mollaj Drizi në aspektin intelektual, që unë e përmenda vetëm një segment këtë tina, në Bosnjë-Hercegovinë është botuar një libër prej në 50 vite prej hoxhallarëve më të meqëm, ose hoxhallarëve që kanë pasur shkrimet më të meqëm, më të shkencore, më me ndikim, është botu punimi i tij, vllazëri islam është botu si punimi më shkencor për 50 vite tek prej hoxhallarëve gjatë kësaj periudhe. Po ashtu, Mollaj Drizi është, them të drejtën, e studiuar nga shkenca dhe historisë nga shumë autorë të ndryshëm, dhe pikërisht e studiu për shkak të dimenzioneve që i ka pas, dimenzionin edhe kombëtar, edhe fetar. Domthonë kanë qenë dy dimenzione shumë të rëndësishme që unë mendoj që e bën një figurë shumë të madhe. Unë e krahasoj, lidh shumë mund të them që e krahasoj me Hoxha Santasinin, me një prej figurave të shekut 19, që ishte edhe rektori i parë universitet, po një njerëz që ishte, që njifte leqe gjuhë të shumëta, po që kishte studiu në për universitetet të ndryshme. Dhe hëmë, është një krahasim, një vi që ruhet edhe të Mollaj Drizi në shumë segmente dhe në shumë drejtime, po të cilat kanë pas një pikë. Aspekt intelektual, fetar dhe komtar ka pas dimenzionin e shlirimit të tokave shqiptare. Është një riu, së po themi vetëm, është një riu i cili ka luftuar dënjësisht për t'i bashku gjitha trevat shqiptare. Është vërtet që kombi jon ka pas shumë njerëz ndoshta të tillë, mirë po historia për fatin e keq ndoshta shumë pak i përmendin ta njerëz. Doktor, a mund